Qeveria japoneze ka bërë të ditur se analizat e mostrave të ujit të detit të marra në afërsitë të centralit bërthamor të Fukushimës tregojnë se në to nuk ka nivele të gjurmueshme të radioaktivitetit. Vendi aziatik ka filluar të derë në oqeanin paqësor. Uji radioaktiv të trajtuar nga centrali i Fukushimës, që prej më shumë se 10 vitesh, dhe është mbajtur në për cisterna dhe është trajtuar, vendet fqinj, veçanërisht Kina, kanë shprehur shqetësimin e tyre në lidhje me këtë lëvizje, që ka marrë miratimin e Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike. Më shumë se 1 milion ton, uji radioaktiv, i trajtuar nga centrali bërthamori i Fukushimës, do të derdhet në oqean përgjatë një periudhe 30 vjeçare. Qeveria japoneze është shprehur se derdhja e ujit në oqean është një hap i rëndësishëm në procesin e gjatë dhe të kushtueshëm të nxjerrjes i jashtëpërdorimit të centralit të Fukushimës, që ndodhet në bregun lindor të vendit, rreth 220 kilometra në veri lindje të kryeqytetit Tokyo. Në vitin 2011, një tsunami shkaktuar nga një tërmet me magnitud 9 ball të shkallës Richter përmbysi 3 reaktor të centralit, duke e shënuar fatkeqësinë më të rëndë bërthamore në botë pas Çernobilit.